ç'është kjo histori Flogert Muça, se vetëm për të historitë kam thirrur sonte, në orën 9, se normalisht duhet që të ftoja në orën 10, do të thash Flogert hajde vëlla, bashkë me Cakon, se Cakon e ka ftuar për 2 fabula brillante të papara, se Cako s'para hyn te këto gjërat lokale dhe mire ka. Merret më me, është më kështu all, si quhet, më overview Cako, nuk merret me budalliqe të vogla. Unë e detyroj her pas here të futet, po e bën pa qef, e di. Jam doll si në kaj. Si e? Këtu, syri gjithë pamës. Ti shef nga lartë pas me shpëdhej të vogla. Flogert Muça, realisht, sot në disa media dhe në pak portale pa shte lajmë që Belinda Balluku, shkurt Bela, se Bela e thrasin të gjithë, duhet jetë të hënë në SPAK. Mund të më thua që është kjo histori, sepse shumica e mediave, televizioneve dhe portaleve, po themi mediatike, jo e këtyre faqeve të memeve, po flasë portale tamam, nuk e kishin nxjerrë si lajmë. Është e vërtet kjo gjë? Dhe nga ka dalë kjo lajmë sot gjithë ditën? Atëherë, ky lajm është raportuar sot nga gazetarja Klodiana Lala. Po? Lala në media në News 24. Punon të Irfani? Të Irfani. Dhe ajo ka raportuar sot, si pas burimeve të saj, që zonja Balluku është person në nënhetim dhe ditë në hënë duhet shkoj në SPAK, madje deklarohej që është kërkuar që të shkoj në SPAK me avokat. Që do të thotë që personi Balluku, Ministria Balluku, zëvendëskryeministja Balluku... Më duke se Ledio, më falë, Ledio, për të konfirmuar këtë që po thot Flogerti, në fakt, më duke se e keti linku Ledio për të nxjerrë, thjesht për të parë se ku e pam në këtë dhe pse po të diskutojmë sonte. E kem duke linkun, që është gjithë shkrimi atje, që citohet kjo zonja Lala. Flogert. Ja të nxjerrë Ledio. Po, edhe? Pra, ky ishte raportimi që është thirrur për të vajtur në SPAK të hënën me avokat. Dhe për çfarë merret si... Pas News 24, Balkan Web e kështu me radhë, prokuria e posaçme regjistron emrin e zëvendëskryeministres Balluku, person në hetim për shkeljet barazisë në tendrave tjera me radhë. Mirë po, pyetja juaj e drejtë është pse e kanë nxjerrë shumë pak media dhe nuk e kemi nxjerrë gjithë të tjerët. Sepse SPAK i pyetur po nga mediat në lidhje me vërtetësinë e këtij lajmi, ka deklaruar që nuk mund të ndajmë asgjë me median për shkak të hetimit. Pra, SPAK-u nuk e ka konfirmuar, as nuk e ka mohuar që... Pra, as ka konfirmuar, as ka mohuar. SPAK-u ka thënë, ne nuk kemi për të ndarë asgjë me mediat mbi këtë pyetje që ju bëni ndaj nesh. Dhe e ka mbyllur aty. Pas këtij momenti që SPAK-u praktikisht nuk na e ka konfirmuar lajmin, unë paktën nuk e kam nxjerrë, por shumë media nuk e kanë publikuar si lajm, dhe në të njëjtën kohë, media të tjera si Syri.net, Syri, televizion, gazetari Elton Qyno, kanë filluar madje të japin edhe detaje për çfarë mund të jetë thirrur dhe për çfarë është në hetim zonja Balluku, me sa lexova nga pabarazinë tendera. Pabarazinë tendera për një tender të mbikëqyrjes punimeve 2 milion euro në tunelin e Llogaras. 2 milion euro? 2 milion euro, të vjetra. Jo 2 milion euro. 2 milion euro. Jo, për fjalë për atje është tenderi ushtuar, nga 90 u bëj 140 milion. Më fal, unë po të flas për çfarë dyshohet. Sipas gazetarëve, sepse SPAK-u, siç ta thash, nuk ka konfirmuar asgjë. Por sipas gazetarëve që i dalin zot këtij lajmi dhe kanë burime pavarësisht se SPAK-u e mohon, bëhet fjalë për tendrin e mbikëqyrjes së punimeve, një supervizim pra, jo ndërtimi i tunelit e Msetash. Kush e tha këtë? Një supervizim, më duket se gazetari Elton Qyno, që është një gazetari kronikës që më duket se është tek Ora News. Pra Lala dhe Qyno kanë folur pikërisht për këtë çështje. Nga ana tjetër, pas kësaj zhurme që u bën në farë mënyrë edhe në rrjetet sociale, zonja Balluku ka reaguar. Më duket se është në Zvicër, se unë pash sot një postim të saj duket në Facebook, a ku di unë ku ishte? Po, në Facebook. Ishte në Zvicër për i marrëveshje me trena. Ishte me tren duket? Po, ishte me tren, po shkonte në destinacionin në Bern, ku kishte aktivitetin dhe e dha një mesazh në Çfarë tha Balluku? Zonja Balluku, sepse sipas meje mesazhi u dha me mimik dhe jo me fjalë. Pra ajo hapet video
ku ajo është tërësisht e buzëqeshur, pra nuk transmeton asnjë lloj shqetësimi për lajmin që është transmetuar sot. Le jo, ma shifo të gjesh pa këtë Ballukut, lutem. Dhe është në Facebook. rrjetet saj sociale. Ku në rrjetet në Facebook ishte? Në Instagram. Në Instagram. Shive që i Lediot Kur lutem. tha diçka që jam duke shkuar të takoj atët ministrin e transporteve dhe do ndërtojmë edhe ne thamë të ardhmen në Kuruda. Jo, tha diçka të tillë, pra tha eksaktësisht tha këtë. Që? Tha, pra teksa tha shumë me mimikën e saj, pra me një mimikë e cila nuk shprehte asnjë lloj emocioni negativ ose droj ose shqetësim, që për mua flet shumë dhe ishte një lloj përgjigje për ç'po ndodhte në Tiranë. Balluku nga ana tjetër theksoi që Po nuk mohoj ndërkohë që nuk ka një reagoi fare për çështjen. fare. Vetëm se tha, Pra kjo është tregon sepse po udhtoi me tren, tha ja pra se e tregoi te e dyta. Domethënë ajo po udhtoi me tren është qend Letlehin, është ajo e Ramsit, po. Dhe lat kuptohet. Karvani ecën përpara. Ndërkohë që ju thoni ato që thoni atje, unë punoj për Shqipërinë Europiane sepse tha ajo, në një moment do punojmë që Shqipëria me Zvicrën, pra Shqipëria me Europën, të lidhet e gjitha me tren nëpërmjet linjave të transportit që do jenë në gjithë Europën dhe do vinë deri në Shqipëri. Pra, Ideja ishte që unë do jem nismëtare për të ndërtuar këto dhe do t'jem gjatë në pushtet ky. Po pra, kjo është ideja domethënë, kështu që kot e keni. Ndërtojmë, nuk tha do fillojmë ti ndërtojmë, po do t'i ndërtojmë edhe ne. Pra që do jem unë prap. Pra mesazhi ishte ky që do jem gjatë. Intriga është këtu. Në qoftë se Balluku ka zgjedhur të udhtoj me tren pasi ka parë këtë lajmin, apo për dhënë një mesazh, apo është thjesht rasti që ajo po udhtonte me tren drejt Zvicrës dhe jo me me makinë apo me avion. Të nuk di ta them, por ajo s'po udhtonte me tren gjatë drejt Zvicrës. Ajo ishte në Zvicër dhe kishte hip në tren, kam përshtypjen. Po udhtonte më duket nga be. Po pra. Tani pse video bëhet në tren? Po ja, e kemi këtu. Se një lloj përgjigje ndaj asaj që ndodhte në Tiranë ishte ajo, që në momentin se si niste video çan. Pra, ndryshe nga herët e tjera kur shohim që videoja nis me një lloj serioziteti për të komunikuar një lajm, sepse është një zyrtar e qartë, e kuptova. Ajo ishte e shpenguar komplet, ishte ulur në tren atje, ngrinte kokën duke buzëqeshur plot energji, sikur thoshte që bjerni, por historia është ndryshe. Flogert, pa barazi në tendera sipas najmi që kanë nxjerr zonja Lala, se ti, ndërkohë nuk kemi asnjë njoftim zyrtar nga Spaku, që diamante se Spaku normalisht do të kishte nxjerrë një njoftim vëlla. Spaku thot prokuria e posaçme nuk ka asgjë për të ndarë me median. Ashtë. Pra, ç'a po luhet tani këtë histori? Prandaj do nuk kam bënë pikë pyetje për të qenë korrekt. Pra ne nuk mund ta lëmë pa e trajtuar, po ndërkohë kjo është një çështje që do të zgjidhet shumë shpejt. Po pra, domethënë çdo di më shumë. Kur do marrni vesh më shumë? Nëse për shembull të hënën Balluku nuk është në Spak. Tregon që atëre ka qenë një fake news i gjithë ky. Dgjoj, lajmi i mirë për mua është vetë përmbajtja e mediave. Sepse ne nuk jemi pak mëkatar, se e nise bukur duke thënë që Ramsi kështu, por edhe ne kemi ato kusuret tona. Jo, do thoshja atë unë. E, atë nuk kuptove, ti e thua, se ti je modest. Në një farë mënyre, sot ka treguar një lloj vetë përmbajtje që në qoftë se ndodh ajo që thua ti, që të hënën zonja Balluku nuk është në Spak, dhe ndoshta zonja Balluku mund të mos jetë në Spak të hënën dhe sepse nuk mund të mos jetë në Tiranë, mund të jetë në takime pune andej. Por gjithsesi vetë përmbajtja e mediave, për të mos abuzuar si në shumë raste tjera që kanë abuzuar duke bërë gjyqje publike, ndoshta e ka një mesazh, dhe mesazhi që mediat nuk janë vërsulur për të dhënë lajmin që Balluku në nënhetim e tjera me radhë, ka të bëjë me informacionin që media mund të ketë. Qartë. Që mund të jetë informacioni që mund të jetë lajmi. Ti e beson vetë që është e vërtet kjo që thonë është thirrur vërtet nga Spaku? Që mund të jetë në nënhetim? Unë besoj që çdo njeri mund të jetë në nënhetim. Absolutisht. E dyta, Balluku ka qenë herë tjetër në Spak, më duket apo jo? Ka qenë disa kohë përpara. Më duket se ka qenë herë si person të jeni. Po pra. Kësa dhe thua ti mund të jetë vërtet në nënhetim? Pra, i beson versioni që thoshte gazetarja e News 24 që Spaku ka thënë duhet vi me avokat, sepse kjo, nëse është e vërtet,
qose është e vërtet, lë pak, Dëgjoj, është pak e rrezikshme për Belindën. e di çfarë më pengon ta besoj? Më pengon që me kolegët që unë kam komunikuar që janë pranë Spakut dhe kanë burime goxha të mira nëse mund të themi, edhe pse aty është një lloj bunkeri që herë ka vrimat të mëdha, herë është bunker. Edhe gazetarët e MCN-s që merren që mburojnë Nuk e Spakun. konfirmojnë. Jo, kanë marrë sot telefone me shkrime të gjitha edhe ata kanë thënë nuk kemi asnjë gjë për të thënë për median. Eksakt pra. Po si shpjegohet, pa çfarë është kjo histori? Fakti që ata janë kaq hermetik. Po ndërkohë pse se përgjigjeshtrojnë pra? Dhe nga 10 e qindra gazetarë që mbulojnë kronikën, vetëm një prej tyre ose dy thonë që ka diçka. Po? Kjo të bën të mendosh që 98 mund të kenë të drejtë që se kanë konfirmuar dot gazetarë. Po mund të jetë e kundërta. Ose mund të jetë e kundërta, por nëse është e kundërta, duhet parë edhe për historinë e Spakut pastaj. Pse nuk e përgjigjesh Spakut? Jo, duhet parë historinë, nëse është e kundërta. Jo, nëse është e kundërta, nëse ka. Jo, nëse është e kundërta. Gazetarët janë gjithë njësoj, ti e di që ja ka ca më të aftë, ka edhe ca më të aftë. Nëse është e kundërta, duhet parë dhe kjo rrjedhje e informacioneve që ne. Nuk është herë e parë, nuk është herë e parë. Dakord. Do të themi që është ngushtuar rrjedhja se nuk e kanë marrë vesh 100 gazetarë, kanë marrë 2. Edhe është lajm i mirë. Gjithsesi, unë them që Spaku, dhe nuk dua ta besoj sepse unë e kam mbështetur dhe mbështet Spakun dhe ti e di, Spaku duhet të jetë shumë i kujdesshëm që të mos bëj teatr. Qartë. Nëse kjo pastaj është ana morale e gjës. Po jo pra se humb kredibilitet. Por a ka njëri guzim ta preki Brenda Ballukun, molla, kjo është pyetja ime. Është numri 2 i qeverisë, njeriu më i besuar i Edi Ramës, shkurt Ramsi 4. Cako si mendon shkurtimisht? Ka njëri guzim ta preki, ajo është shumë e fortë, shumë e aftë, shumë e lajmet që është një grua që nuk para triqet kollaj. Në këto lajmet që kam parë në rrjetet sociale, diku lexova që kjo domethënë ishte thirrja e saj në Spak, nëse është e vërtet, domethënë. Po pra e marrin po. Po e marrim sikur është e vërtet dhe njerëzit e kanë analizuar në këtë prizëm, domethënë këto faqe të ndryshme, portale të ndryshme, theksoni që në ndikimin e amerikanëve është thirrur në Spak për disa afera korruptive. Ajo që më shqetëson mua është që Spaku dhe prokuroria shqiptare, e kam thënë gjithmonë, duhet të jenë të pavarura dhe s'duhet vi një gringo këtu i nivelit të fundit që... Se mendoj që kanë dorë gringo këtu Spaku? Është atje, po ata po ndikojnë shumë Spakun tash. Jo, që atje është obdati i kjo dihet. Sigurisht që lufta kundër korrupsionit nuk ishte nevoja as për prokurori speciale, prokuroria e zakonshme duhet t'i ndiqte. Mirë po për shkaqe se këtu dihet ato problemet e drejtësisë ranë në ndikimin e lartë të mazhorancave politike që vinin dhe nuk luftoheshe korrupsioni dhe kishte nevojë për një ndërhyrje të fortë, po tash Ilaçi duket sikur bëhet më i dëmshëm se smundja. Kemi parë ato filmat me Pablo Escobarin në Amerikën Latine, me këtë, si e kishte ajo zonjusha e zezë që i theshin ajo... Bejusha e zezë me këto mafjet atje të kokainës, edhe vinin ndërhynin deri ke presidenti, sa njerëz do më thënë kotë, do më thënë të FBI-t, dit pare atje në nivel, dhe ndërhynin deri në majat më të larta dhe ndikonin, jo vetëm në çështjet e luftës. Shtëpin ata më tashi, këto s'duhet të ndodhin, shqiptarët duhet të kenë institucionet e tyre. Kanë mundësi të jenë sovran që mos lejojnë amerikanët të ndërhyjnë po? Po deri diku duhet të ruajmë pak sovranitetin. Me qa force, me qa në politikën e jashtme dhe rajonale, në geopolitik nuk mund të jetë shumë i pavarur, jo si vend i vogël edhe si vend i madh. Po për këto gjërat e brendshme duhet të ruajtur pak sovranitetin, duhet të ndërhyjnë kudo edhe ti dëgjosh këta, edhe kemi sa në punojnësit do ta trajtojmë dhe në atë temën e parë që kemi, që janë këta jo antiterror. Ja, do vim tani. Po të thot një fjalë dikush nga këta dhe dalin të këta me këpuc me balti që rinë atje për një roga atje dhe kupton sulen si... Do vim tani. Qani, kemi sinkronin, no? Po, Ledio, plas sinkronin dhe pas ta kalojmë të fabula tjetër. Plas sinkronin, ja shikoni betë. Ishte që të vrejnë të merë në Tiranë. Shumë mirë të ishte që të bënim
rrugtimin me tren nga Zvicra në Shqipëri dhe do ta bëjmë në të ardhmen përmes korridoreve hekurudore europiane, ku Shqipëria do të bëhet pjesë, ashtu siç po bëhet dhe me autostradat. Por sot jemi në një udhtim me skuadrën e Ministrisë së Infrastrukturës dhe të Energjisë dhe ato të hekurudhës shqiptare për të bërë një takim bilateral me Ministrin Federal për Transportin, Energjinë dhe Mjedisin këtu në Zvicër. Po bëjmë një udhtim nga Zyriu në Bern, duke provuar kështu edhe efikasitetin, eficiencën që hekurudha ka. Dhe duke bërë plane për një bashkëpunim të ngushtë edhe me hekurudhën zviceriane në të ardhmen, për sa i përket zhvillimit të transportit hekurudor, duke nisur me projektin e parë atë nga Tirana në Durrës. Qarë perle. E kërë mendoj që nga që unë e njohë Belindën shumë vite për para, kur punonte dikur të AMC-ja që ishte kështu, kishte një pozicion goxha interesant atje. Se ka humbur asnjë shqetësim, kështu e qenë atëherë. Gjithmonë, edhe kur kishte për shumë ndonjë probleme, shumë nga që rinim bashkë ato kohë, unë punoja në media, merresha me AMC-n, kisha sponsor kryesor në atë kohë, me Stefanon, që ishte CEO grek, e mbanë, bu jo të jeri, se e mbanë më tikë, ca kohë më duke se Jam i ri për të njojtur edhe Ballukun çanëm, sa asa të nuk e njoh. Po pa, edhe kjo Balluku është... Nëse gjithsesi nuk... Jo, ta kam lafin. Çfarë do që të jetë është lajm i mirë. E fundi para se ikin te tema me Cako. Është lajm i mirë? Cili? Edhe nëse Balluku është në nënhetim, që do ishte gjëja më normale në botë që gjithë zyrtarët që menaxhojnë paratonat hetohen. Përveç Ramsit 4, se ai tani ai spreket. Sigurisht me nëkrye Ramsin e 4. Jo. Po është nevoja dhe nuk guxon njëri, nuk guxon njëri. Dakor, hesab tjetër ai. Lajmi mirë është që zonja Balluku me hetimin që ka përballë, me sa duket do përballet, nëse e ka. Nuk tregon në i frikë. Nuk tregon në i komplet. Ore, pyetje që ka mundë për ta mbyllur të muhabet, se s'kemi shtemë dot më shumë sot se s'kemi elemente në dorë, se po të kishim atë. Po themi. Dhe po të kishim atë Spaku sot do të bënim cirk të papar. Po të kishim për shembull vërtetime. Po do merreshim me akuzat që i ka bërë opozita, se ka dalë dhe Gazbardi sot për shembull. Ja pra, domethënë. Ka dalë Gazbardi ka bërë deklaratë. Bile ka thënë që Rama ka thënë Gazbardi ka kërcënuar prokurorët për Belindën, që pse bëni këtë punë. Kjo është pak Çako, kjo është pak kjo ma prish pak qefin mua si mbështetës i zjarrit të Spakut. Nuk e kuptoj pse kushdo që të hetohet, jo, ka lidhje. Ka bërë denoncim në Spak ai. Po nuk ka lidhje, mo. Dakor, jo, ka lidhje. Pse, merr ai vesh i pari? Jo, fare. Mund të ketë ai burime. Dakor, pra ky është shqetësimi im. Se si nga prokurorët e Spakut mund dalin lajme që për herë i trumbeton më parë opozita përpara se dali Spaku i trumbetoj. Ku e di, ku e di se kjo më bjerë mua besimin tek Spaku, mo. Dëgjoj. Ky besimi tek Spaku mund ta lëm dhe më njarë, mos e. Nuk është thënë që të kemi besim patjetër, po pse duhet të kemi besim? E po e kam ngrënë atë unë tani. Ka 6 vjet që them Spaku. Njeriu sot. Shikon, në këto raste nuk janë problemet vetëm teknike, janë edhe politike. Po pra, është vetëm politike më. Dhe në botë kështu është funksionon. U vra Kennedy, paka shumë të gjithë e dinin kush e vravi, u rëzuan kullat më 2001, dihet se kush i rëzovi dhe kush janë brapa tyre, edhe nuk ndishen për shkaqe se ata që i bën janë në krye të politikës. Po pra. Dhe këto punë kështu janë, në qoftë se ajo do vendoset në skem për të goditur, ajo dhe kush do tjetë. Do goditet. Do goditen, ashtu gjende sa duash, jo pa se vure këtë firmën këtu, jo pa se bere këtë këtu. Ose jo. Po më poj qartë. Pyetja ime fundi për ta mbyllur Flogert dhe Cako është kjo. Le dio mos e hiq nga ekrani atë.